Në humor të mirë u pas sot kryetari i kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli. A i të premtën priti në kuvend drejtuesit e odave ekonomike, shoqatës së prodhuesve e biznesmen. Atyre kryu kuvendari u prendojnë mbështetje, derisa përmendi taksen ndaj produkteve serbe e ushtrinë e Kosovës. Kosova ka vetë një perspektivë. Aja është ndërmarrësia, është prodhimi, është eksporti, këto e fuqizojnë ushtrinë, si po na bëjnë aq shumë entuziazëm, e fuqizojnë patriotizmin, e fuqizojnë taksen, i fuqizojnë shtetin tonë pavarë dhe sovran. Të kënaqur nga ky takim dolën edhe mysafirët. Gjithmonë duke tentu që edhe të koordinohemi më mirë me institucionet, po edhe të koordinohemi më mirë me vetë, që të shtyjmë ato çështje që janë prioritare për ekonominë e vendit. Veseli në këtë takim ku pati lëvdata për mysafirët, nuk harroi të kritikoj disa të tjerë që po kërkojnë para nga shteti. Nga një shoqëri me shumë parazit, cilët shqyqojnë veç për penzione, veç për rrugat mla, në një shoqëri ku njerës bas inovacione, bas meritokracis, bas prodhimit, arrin sukses, arrin zhvillim, arrin të mira materiale. Derisa me tëftuarit e ti, krye parlamentari u dakorduan që të funksionalizohet zyra e komunitetit të bizneseve brenda kuvendit, të cilën do të drejtoj kryetari Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi.